Përshëndetje gjithë, mirë mëgjesi, mirë se erdhët në mëgjesin tribun edhe këtë të djelë, është emisioni i javës, është në fakt intervista javës që i dikohet një personazhi më të veçantë. Po ashtu, edhe këtë javë do të sjellim në kuadrë të emisioni një intervist, ndryshën e ato që kemi pasë rastin, prezentojmë të kju deri më sot. Pse po e them që është më e veçantë? Sepse do të zhvilloj një intervist me një tatuiste, po, tatuiste, është e vetmja femër që ne kemi në Kosovë, fatmirësisht, do them kështu që e kemi. Kam këtu afër meje, Selvie Kulla Celi. Mirëmëngjesi, mirë se erdha. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Është një rëndësi që po zhvilloj një intervist me ju, duke e dëgjuar besoj atë që sa po thash, të qenë urit tatuistje e vetme në Kosovë. Besoj që për ty është edhe sfiduese, por edhe e bukur. Ashtu është. Okej. Okay. Do doja të ndalesha si fillim tek tek fillimet, komplet tek fillimi i gjithë kësaj pune që ti ke filluar të bësh, sepse dallon arti i të borit në letër edhe aty në trup. Kjo është një art më vete gjithsesi. Mirpo si e mban mend Celi veten në fillimet e saj, do ta tregosh besoj për televizionistët. Kështu, gjithmonë kam dashur artin, më ka pëlqyer vizatimi. Me ku, të na Angela nuk ka pas shkollë të artit, ku në kry një shkollë të nartë, e mas një ku e ku në kry disa kurse për tatu, Maqedoni, Tiran, edhe ku vendosë ashtu me qenë një studio për tatu në Gjilan, është edhe munges e studio në Gjilan që nuk ka pas, edhe kështu ka fillu. Dhe më thonë, fillimi ka qenë thjesht një mungeset, një diçkaj që ti e ke dasht, edhe që pa tjetër ke pas dëshirë me pas. Do më në kjo ka qënë komplet fillimi. Të ndalim e pak të këtë tatuajë i parë, me gjithë studio bot, i filove gjithë shka, edhe ka ardhë besu edhe klienti i parë për të besuar, sepse realisht edhe të vetë klienti kërkon siguri për ato, sepse është një gjithë që do mbetet përjetësisht në trupin e ati që e bën. Okej, okay, e mban mund, edhe besoj nuk të tarosh asë njerë, datë punë e parë. Po, tatueja e parë ka qenë i djarë, ku me du që vjen me bu di shkatë vogël, si fillë. Me gjitha e ka kërku një tatutje për të madhe, u ku një emri i motës vetë, me i ta prej këtu ujtë, dhe këtu. Kështu që e kumë kry shumë e sukses, nuk kumë pasë është emocioni, shukon tatueja e parë, mirë ka dalë, ajo është të knaqën, unë jëmë e knaqën edhe. Ta mendosh tani fillimin si duket? Do e kështë marrë tani guzim për të bërë një gjithë tjilë? Me siguri se jo. Isha mundu me bindë me bodi shka ma të vogën, me siguri jam i mirita, po ashtu të vogën jo me atë mansit madhe. Po, kështu, po fillimi nuk e di, nuk e kumendu ashtu që është tepër e madhe, që ka shumë pune, shka ndodhë krejt aty, po të më thonë, ka ndodhë, këtu mirë. Po të mendojmë, të ndalim pak të mentaliteti jonë. E thamë edhe më herët të qënërit pjesë e një popullësie në numër të vogël, mentaliteti patriarkal, kemi shumë qeft flasim për të tjerët, edhe të vizatosh trup nuk është pjesë i kulturës tonë. Mirë po, besoj që duke dalë njerëzit, duke parë, duke shëtit, dikush për punë, dikush për qef, shkëmbimi i kulturave ka bërë këtë që shumë shpesh edhe tani mos, dhe mos viteve të fundit, është një trend goxha që ka marrë, domethënë, do thosha një vëmendje të madhe të borit tatu. Besoj që edhe tek ju është vënë re kjo, edhe pse jeni në qytetin Gjilanit. Gjilani është një qytet i vogël, nuk është qytet i përi madh. Kështu që hira parë kur e kum hap edhe lokalin studio për tatu, ku ndi shka shumë u desh me pas shumë vetë besim në këtë punë, si femër. Po edhe para 5-6 vite nuk ju në kona që në trend, sa janë sëtë. Më thonë se të rinia është shumë trend me pas tatu. Mësë me pas tatu është diçka që wow, s'pas ka tatu. Me që se para 5-6 vite kur filluan, nuk u kona shtu e përhapën si sëtë sa është. Po mirë, më kam pranu njerës shumë mirë. Më thonë si femë që jo, ma besojnë punën, e ajo më jep kura jo dhe me shku të para. Në Tattoo Shop, kur kanë ardhë, besoj që, folëm pak më herët, më thej që
kanë menduar që bashkëshorti juaj është ai që ju bën tatu dhe nuk jeni ju, ju thjesht ndihmëse. Po. Do na tregosh pak reagimet e njerëzve kur kanë kuptuar se ti do të jesh ai që do i bësh? Okay. Po kështu, kur kanë ardhur me kërku me boni tatu, zakonisht burra më është ai që mirret me dizajnet. Dhe unë rrisha ashtu ulën, se nuk mu drejtojshin mu, po ju drejtojshin burrit si të vendu se kjo famën, me siguri është na ju musafir këtu ati shka. Edhe kryke këtu me dizajnin, me krejt, shka keshke dhe shke koha mi janë i thune me fillu me punu pjesa ja. Dhe më thonë ata kështu me tabizu, na më thonë kush tim ma po tatuna, dhe në tebana, unë e po unë. Nuk e ka mungu, nuk kanë hezituar, dikush. Jo. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Jo, kur nuk më ka ndodhur. Po ashtu kur un kam pasi femën, ama më tërhiq jo, s'm kam. Për të qenë sa më e bukur puna, sa më veçantë janë luajnë një rol të rëndësishëm përveç talentit edhe dorës, padyshim edhe mjetet. Janë mjetet e punës, janë qelpërat, janë ngjyrat, detaje të tjera të rëndësishme që besoj që ti trek në Kosovë të ne nuk besoj që ka për të furnizuar, por në ku furnizohesh, ku i gjen, sa e vështirë është për gjetur atë që ti vërtet kërkon edhe që e di që është më e mira. Po, kështu, është e vërtet që në Kosovë nuk ka mjetet për tatu. Mjetet gjithaj porositit në Amerikë, dhënë, Amerika dhe njihet me tatuja ma shumë se këtë të na. Në gjyrat, gjilponat, du me thonë krej qka është i porositi prej atjet, është pak e vështirë, se përshamë transporte, dhe risa të i porositmi, dhe risa të vinë, dogana, mi pagu dogana, mi nalë në kufi, mi kontrolu qka është krejta dhe, po, zakonisht për atjet. Nga Amerika të gjitha produkte që ti... Shumë e mirë, është intenza, ku këtë profesionista, du me thonë, e përdojnë këtë ngjyrë. Është e mira që në ngjyrës dallon që nuk mundet me kriju kujt alergji. Përveç nëse personi është diçka i smut ose diçka kështu tjetër, po është diçka e rrallë. Edhe e ka qëndrueshmërinë e ngjyrës më të mirë. Të ndalemi tani te tatuazhi dhe tek dy gjinit, meshkujt dhe femrat. Ty mos shumë ti cila gjinit vjen? Apo nuk do dallojnë. Kemi të dy gjiniat edhe moshat e ndryshme. Do të thonë këtu në studio në 18 vjet nuk lejohet më bëj tatu. Nëse insiston dikush, 17 vjet është afër 18-ve, atëherë duhet me marr prindin, me marr me prind. Po në 18 vjet jo, a moshat ki, do të thonë ka mosha të reja, ka mosha zakonisht që rini, po ka edhe mosha më të vjetra që po. Do ndalesha tani tek një tjetër moment se është janë dy gjini, janë femrat dhe meshkujt, cilët më shumë bëjnë tatuazhe, kush më shumë ta beson punën, ndryshojnë moshat nga moshat apo janë më tepër rinia ata që kanë qejf bëjnë tatuazhe. Po zakonisht është rinia ja, që kanë interesi më shumë. Po ka edhe moshat edhe deri në 60 vjeç që bëjnë tatu. Gjinia një të njëjtë, mund me thonë një të njëjtë, si femnat ashtu dhe me shkujtë, më thonë edhe femnat kohën e fundit shumë një të bëtë tatu. Kjo është për të lavdëruar, për të admiruar, besoj, se do, më përpara ndoshta më shumë meshkujt kanë pas ata përpara tatuazhe. Po përpara edhe i kanë kthyr meshkujt për shkak edhe çaj moshkull që ka pas tatu, e kanë kthyr me një sy ashtu pak më më të veçantë se jo normale. Në gjëse që ta shushkjo kejtë normale, muna me thonë që njëtë si meshkujt, ashtu dhe femnat njëti, por jo është Gilanit, po edhe prej onve tjera të Kosovës. Ju përveç tjera është bëni dhe make-up permanente, i tilë quat puna e radhës që ju bëni. Te kjo punë janë të mënë buzët, kofizimi buzëve, është lajneri dhe vetullat. Vetullat janë në tre metode, më tregove. Po, ki vetulla që janë tatu, do të thonë ajo është diçka për tanjetën, është make-up permanent, dhe kjo metoda e fundit, fije japoneze, do të thonë janë tri llojet make-upit, është kufizimi i syrit, ose lajneri, edhe kufizimi i buzëve. Edhe këto janë shumë modë, besoj se mos vetullat kove të fundit kanë marrë një vëmendje gjatë madhe tek femrat. Nuk e di, është trend global, por...
Muna me thonë që në kretë botën është diçka shumë in. Është diçka një metodë e fundit që është të përdorë gjithkond. Është shumë dukje naturale, nuk vrejet prej kimës të vetullës, po normale, duket është imitim i vetullës. Tek kjo tjetra, ti më fillim ke fillu me bo njerë vetëm tatuashe, pasaj tek make-up-i permanent ke dalë më vonë. Që sa kohë e ke fillu me përdorë këto loj metode? Po, me tatu edhe vetë u lakë më po tatu, du më thonë atë para 5-6 vjetë u konë e vetë mja metodë. Po, vetëm tatu edhe vetë u lakë tatu. E ma vonë të ne këna fillu edhe me make-up permanent, është shumë lidhe tatuja me kur vizat e mjej, du më thonë se vizatimi, si kure ku vizu me synin, si kur vizatohim një shkan trup, du më thonë punot e në likur dhe ka një gjaj shmërit madhe. Po të mendosh fillimet e tua dhe të ndalemi pak tek mosha më ere. E ke menduar ndo njëherë që do të kesh në të një të ardhme, jo shumë të largët një studio ku do të punosh të atu? Kështu. Në andër e këmë pas qëtë, me pas një studio të tatuës, po me të vërtet, do më thonë, jo shumë ko ma herë, se nuk unë gudu as me mendu për me qenë një studio të tatuës, po me ko, ku më vendu, s'me bu, a s'ma ka marrë mendja, do më thonë që ka me pas që ka sukses. Të mendojmë për e 6 vjetë, kur vetë që ke pas vendosë me hapë studion, bështetjet e shdojtë besoj edhe nga familjarët. Ti nënë e dy vajzave, kështu që vështetjen a e pate si ide kure prezentove për e familjes të ndesë, si reaguan ata? Nuk e kam marrë ashtu shumë tragjike. Kumë pas përkrahje shumë të madhe edhe prej familjes burë, po edhe prej familjes të. Sidomos, është ai bashkëshorti jam që më ka shty shumë të para. Më ka dhënë shumë forcë, më vullnet për punë, është gjithmonë afër mije, pa to dhe nuk e di që shkësha mujtë mja dojnë. Perfekt. Do kemi edhe një mundësim të shohim punën tënde, sepse do kemë pësej edhe rastën të rëshuku si tanë, ku do të përveç të janë vazhdimisht duke parë faktikisht fotografit shumë të punës tënde, mirë po do të kemë mundësi drejt për drejtit të ndjekin, një tatu cilën ti do kesh rastin, edhe pësej kënejsi në të madhe ka ishë do e fitoj këto tatuash prej duarve tua. Po e filloj me njërë punën edhe më njëroj suksese. Faleminderit. Erdhëm këtu edhe momenti ku faktikisht e doni vetë s'ka përzjedh çfarë tatuaje ka më bë, edhe do të na tregosh detaje të tjera të rëndësishme që duhet të ketë parasysh klienti përpara se duhet më anisë me bë një tatu. Çdo person që vjen për me bë tatu, domethënë çka është shumë e rëndësishme është që puna mu hap prezent të klientit, si sa të doni që është. Edhe janë disa pyetje që duhet mi parashtru dhe mi ditna. Mas klienti ka përdor alkohol rana 24 uve të fundit, s'ka marrë tableta, sidomos aspirin, edhe në i loj tjetër droge. Jo, jem përgatit që një hapë për tatu, kështu që. I pasër t'ja? Kli. O, super. Okej. Sa loj tatuazhesh realisht ekzistojnë edhe që ti punan? Tatuja permanent, si kjo sot që kina me punu, është tatuja javore, dhe më zonë deri një muj, edhe risi që është tatuja, dhe më zonë që punuat bio, 3-5 vjetë që shatë, që ajo është risi. Për risia, më dhe fundi që faktikisht edhe ti e punon, është kjo që ka fillu të është pobojnë tatuajet për 3-5 vjetë, sepse më përpara nuk jam punu. Jo, nuk ka pas, dhe më thonë kjo është me të vërtet dëshkarisi se klientat kanë lypë shumë. Dhe më thonë, gjithë ku shko qef nështë me pas një tatu, po jo për thanë jetën. Kjo është dëshka ma interesant që është, dhe më thonë, edhe i ki tatu, po dhe mas një kua jo zbetë dhe heket. Unë një rojë kështu punë të mbarë, gjithë kohës dhe jemi duke pa punën tënde, suksese.
Faleminderit. Ja u kry, vazhdoj me lyme vazelin, dhe më zonë vazelina është ekstra është kjo për tatu, dhe më zonë e porositmi për Amerike, ku edhe edoni ka me vazhdoj me lyme dhe një avë, mas sotit, tatuja nuk gudzan mu pastru me uj 2-3, dhe që mundet me fshime paloma t'lakta, edhe mas 3 dite mundet mu pastru. Gudzon më ekspozu në viru? Jo, fati ti që është kuha e vrantasht këtë dita, po nuk gudzon dhe më thonë derin tri atë, gjithë të tatu nësë është ku me shumë dirë, nuk gudzon më ekspozu në dirë, dheri sa që rohët tatuja komplet. Nështu me të më thonë që të shkina me pështirë me këtë folie, e manë 2-3 orë, mas 3 ore e hek folien dhe e mirë mbar me naj gaz pastërt ose me naj palum t'lakt ka me pastru ma t'lakt se ma flat dit shpon kështu të më thonë 5-8 dit ki me vazhdu me ly me këtë loj vazeline. Cilion përgëzoj shumë për punën, të lumë shindurët, edhe do një dash shumë i knasëm, po edhe ne vena pëlqej shumë. Në ndarim pak të kim pjesi dhe shumë rëndësishme e punës tënde, do flasë pak për garat ndërkombëtare, sepse ti do t'jesh prezente në një garë jo shumë larë Kosovës, mirë po është fajtikish garë ndërkombëtare, ku do t'jesh edhe sa ditë të qëndrosh? Jam eftuar në Beograd, ku muat një garë, të më thonë jam prezent tatuisat prej gjatë Evropës, jo, po prej Evropës, vendet përgjithëna që i kam përgjithë, dhe më thonë prej Kosovës, më kam fëtu mu, jem 3 ditë, dhe më thonë në gara, kështë. Këtu afer kemi edhe vajzën tuaj, është ajo që më duket mësë shumë ti e përqem punën e mamit, dhe ka shef që në tardhme dhe kjo tjetë një tatuiste, apo jo? Po, më pëlqej shumë tatuja dhe dua të mire me artë, dua të vazhdoj edhe shkollën e artit, por në Gjila nuk ka, por dua të vazhdoj edhe në Prishtinë dhe të mire me tatu të vazhdoj profesionin e mamit. Kur ka fillu më shumë të më pëlqy puna që e bën mame? Mame, si e ka nisë në fillim të kësaj, na më ka pëlqy gjithë dhe gjithë e na mënu me përkra Kate, që më s'puni, a din e kjaqë si mës me përkra kërkosh, edhe Kate familja e na mënu me dhënë kuraju kër e ka qilë dyqanin në fillim, edhe gjithë më ka pëlqy puna këta dhe du më po dhe si kjo si profesioniste kështu për tatë. Unë nuk do edhe ndyshim që ti aq më tepër do kesh mame dhe më smirë ti do të mundohet ta mësoj profesionin, por detaj tjetër shumë i rëndësishëm që besoj duhet ta di
është përkushtimi. Ti duhet përkushtohesh si mami, besoj, besoj shumë. Me siguri se po, Leona është ajo që nësë të punë për cilë, mm-hmm. dhe më thonë kohën e lirë, kërë ka pasi që është në shkollë, i pëlqen arti shumë, ko pas kohë, dhe më thonë ushtranë edhe në ato likura që janë për ushtrime, mm-hmm. falso, dhe më thonë që më doko që është në hapat mirë. Cili faleminderit shumë për mundësinë që na dhe të jemi pjesë e studios tonë dhe unë ju uroj shumë suksese në të gjitha punët e tjera që ju do të keni vazhdimsi. Faleminderit shumë edhe për juve, kënaqësia ishte ime. Faleminderit. Ishte ky emisioni i kësaj ditë, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Do të takohemi sërish ditën e hënë në 7:15, mirëpo në studio. Nga këtu ju uroj gjithëve ditë mbar, tung tung.